është gjithçka e tepruar është gjithmonë dëm për ty. Një herë mundesh, pret një periudhë kohore. Kjo është si më shku të psikologit, që shkëtë. Ta më shku të psikologit, ti mund vazhdimisht nëse ka dikush nevoj. Po, është, nuk duhet më shku kur në obsession. Po e ndaloj, të gjithmonë ndaloj. Duhet më bu ka njerë dhe rekt bashkë me shëgjinë tonë, ku të i thonë, ka dalë. Po me gjithat ka rastet të caktume kur njerëzit presin mi u tregu ma shumë se qka i pret në të ardhmen. A ndodh me u dëshpru në ato raste kur ju nuk i japni informacione se qka do të ndodh, po thjesht e diskutojni këto që është tashmja edhe e kalumja? Apo me japni shambull? Po, sigurisht që ti. Shambull është une pe po të lexoj që tashtu letrat. Edhe tash, ato e mdel, që ti sot kemi fitu u diqka. Ki nevoj për lëzatarë, pe marë si shambull. Unë tashu. Po të asriti prej regjis, po ka nevoj me dita kanë murit bitcoinat. Tash, une e jepi hambici e vërtin, se kom një përgjish gjellë për ato. Nuk pe jepi, se ku me dit po shkatro dhe qka. Cila është përgjigja ju i soj për këtë kësoj pjesët? Tash, nëse ju e keni një përgjigje për bitcoinat? Për bitcoinin jo sakt, po e di që ka fundi marsit, për më lojnë që ka me pas dhe qka ngritje. Ka me pas një qka ngritje. Jo shumë e madhe, po sa do prej ku që tash, ka me pas një falloj ngritje. Ashtë kush e ka qartin e bitcoin ato e sheqe. Prej Marsi do të thështë. Asret maj, derin Mars maj. Më si hek, nuk i dijet. Tash që si lojt, ashtë une e thom që ta. Dikush e beson. E beson. Besimi është ta mund diqka që t'ja pëqit. Ju mu si person, po ty. Po, tek që thu ka me ungrit ka fundi Marsit, a është ndjesi e jotja, apo që është ndohë? Ndjesi, po është dhe kalkulimet që i kam prapavi, po është 4 herë e këmë provu, është pak të dhe si shortin, këtë 4 herë e këmë provu, dhe mu ka vërtetu, dhe në dikur e këmë besu. Po, ekstremi është momenti ku në të thëmë ka gjatë ditës kime fitu mas i saj dere dhe qka, e personi me shku me nejtë dera. Kjo është ekstrem, ti nuk mund është ti vazhdo me jetën tënde, të api një këshill, ti nuk mund është pa jetën më fokusuve që atës. Në momenti që fokusosh në të qika, nuk të vjen. Kjo është një falloj përgjigje për persona që janë tepër apasionu më pëlqen, apasionime e tjil, kur gjë nuk është definitive. Edhe pse na se qeni njërzorë gëna që pa jetën me dit definitive, se s'po dojna më stresove, nuk po dojna më artë, procesi, dente, finalja. Procesi është për me fitu dhe qëka, jo direkt, pa punë. Po ta, qëka nga kështë demonstru neve së këto diqka? Kështë a demonstru, por nuk po diqë, po kështë qef mujë... A ka rastet saktume që interesosh për shamullë dhe për fytyra publike? Po. A interesosh vetë, apo vinë?